Indri Hoxha është këtu në studio me mua, mirë se erdhe Indri. Mirë se u gjej. Dhe Xhulian Caka, mirë se erdhe në studio me mua, është janë përkatësisht dy pilotë të motorsportit apo jo. Atëherë, ku konsiston e gjithë ky kompeticion që ju po zhvilloni? Duke bërë pak zhurmë në kryeqytet, duke ecur pak sa me shpeci dhe duke krijuar këtë ndoshta, në thonjë se këtë frikën që marrin për disa sekonda aty, adrenalin pra. Atëherë, nuk mund ta them frikë, po është adrenalin. Është një kulturë më vete, është një emocion më vete që e fillojnë ta përjetojnë të gjithë. Që në gjenezë, që fëmijë, kryesisht djemë, po edhe jo vetëm vajzat, gjithë kanë pasion. Ëndërrojnë dhe kanë pasion. E kam pasion makinë. Nuk synojmë të jemi shofer shpecie, po shofer të rregullt, brenda rregullave të qarkullimit tregor, dhe këtë shpecinë dhe këtë adrenalinën dhe këtë aftësinë tonë të ngarit makinave në mënyrë të shpejtë, ta bëjmë vetëm në pista të lejuara, siç është dhe pista që ne kemi simuluar për të organizuar pranë sheshit Nën Teresa që do zhvillohet gara eventi datës 11 dhe 12 maj. Indre. Është një event që është viti 4 që po e bëjmë, është një event shumë strikt në aspektin e rregullave, pra të gjithë pjesëmarrësit duhet përzihen nga stafi i Ilirisit, gjithashtu edhe rregulloria është shumë e detajuar për gjithë pjesëmarrësit që të eliminojmë sa më tepër rrisjet, rreziqet që mund të ndodhin gjatë një gare. Është një garë profesionale, do të thotë është një garë me kohë që të gjithë garuesit duhet të synojnë kohën e tyre më të shpejtë. Kësajt radhe është hera parë që do jetë 2 ditë dhe do jetë pas dite, pra do jetë pas orës 6. Gjë që do japi më tepër kohë garuesve të kenë, le të themi, mundësi për të caktuar kohët e tyre më të mira, për të pasur një performancë më të mirë. Është një event që pritet kemi shumë surpriza. Dhe ideja e performancës, pra që të fitoj me i miri, cilat janë ato kritere? Sepse duket, nga jashtë duket si kur është diçka e thjesht, pra duhet të respektosh rrugën tënde me atë shpeci të caktuar. Përveç se trajektores, është e gjithashtë së pari disiplin. Disiplin e vetë garuesit, lidhur këtu edhe me makinën e tyre, pra do t'jenë shumë korekt në aspektin e mirëmbajtjes makinës apo përgatitjes makinës për garë, ashtu dhe disiplina në pistë, që do thotë duhet të zbatuar gjithë rregullat e mundshme dhe t'jenë një performancë, le të themi, të fokusuar vetëm te gara. Pa bërë gjëra ekstra jashtë garës, që të caktojnë kohën më të mirë. Kjo, një qofse mund bëjë ndryrje, kjo event ka një ndryshim, pra në qofse videot e tjera të më parshme, ne kemi bërë vetëm një ditë, kësa rrëdhe kemi bërë një risi duke e bërë dual track. Pra ditë në parë dojtë pole position, ku të gjithë pilotët do bëjnë kohën e tyre më të mirë, dhe në pas të renditjes pas ta që do bëjnë përfundimtare, do kalojnë 32 më të mire, do kalojnë në ditën e dytë që është dual track. Dual track, qëfar konsiston? Konsiston dy makina në pisë, që do vendosën për balë njëra tjetërës, dhe duke eliminuar njëra tjetërën, pra dojnë 32, 16, 8, 4, 2, dhe në fund finalisti e që do të ngrejde kupën e Race of the Illyrians edicioni 4 që do shvillohet. Dhe eliminimi ndodhë nëse e para arrin në... E bë në kohë më të shkurtër. Atëre, ky format gare është dual track, që thashë do jenë dy starte, pra dy makinat do nisen në dy skaje të ndryshme të pistës. Do përshkruajnë të njëjtën trajektore, por me distancë kohë nga njëra tjetra, dhe kush kalon e para start finishin e saj, ajo eliminon konkurrentin e saj dhe kështu pastaj do vijojnë të gjitha etapat deri në përfundim të gares. Dhe kjo ka të bëjë me manovrimet? Përveç se nivelit të makinës dhe atë që ka makina... Po, përveç makinës, ne kemi munduar të bëjmë një pistë teknike, që do të thotë një pistë që nuk i lë shumë dorë makinës, a i sa i lë dorë pilotit. Pilotët duhet të zbatojnë një trajektore, le themi, të shpejt, pra të bëjnë rrugën më të shpejt të mundshme në atë pistë, pa bërë asnjë gabim. Kjo është misioni thjesht i çdo garuesi që vjen dhe garon në Race of the Illyrians. Sa shpecia? Shpecia nuk është, në atë pistë mund të arritë maksimumi 60 km në orë, është shpeci brenda normave, pra nuk është pistë shpecie, por është teknike. Pra kohat i nevojshme, afërsia që të ti bësh apexit që e ndryshe, kohat që të ti duhet të frenosh, duhet të përgjigjesh, këto janë ato që bëjnë kohën tënde më të shpejtë të shpallesh ti më i shpejti. Dhe jo sa mund të arritë top speedi që mund të arritë në aty. Pra ndaj ne nuk ja kemi lënë makinës aq shumë, domethënë është një pistë që sado fuqi të ketë makina, është e rëndësishme ajo çka ti bën. Pra performanca jote në kthesa, kur frenon, kur jep gaz, mënyrën e marrjes kthesave, manovrimit. Pra të gjitha këto janë ato që
nxjerrin fituesin edhe ndajnë fituesin në pjesën e tyre. Që nxjerrin në pa aftësitë e drejtuesit të makinës apo jo? Absolutisht. Ky është qëllimi. Ky është qëllimi. Ky është qëllimi, të nxjerrin pilotin dhe jo makinën, sepse në, më fal, Indri, në garat më parë kemi pas një gamë shumë të gjerë makinave, pra nga makina me 50-60 kuaj fuqi deri në makina me 600-700 kuaj fuqi, po kurse si ajo makinë me 600-700 kuaj fuqi nuk mund të performojë aq mirë aty sa një makinë me më pak kuaj, po me një pilot shumë herë më të mirë. Ne kemi pasur kohët, për shumë që ka ndodhur gjatë garave të kaluara, kanë qenë shumë afër njëra tjetër, pa çka se dikush ka qenë me një makinë shumë më shpejt siç e tha dhe Giulio. Kohët kanë qenë shumë pranë, do më thënë një person me i makinë 100 kuaj ka dali pari dhe një person me makinë 600 kuaj ka dali teti, fjala vjen, sepse është gjitha tek... Ka të bëjë me manovrimin e drejtuesin e mjetit. Me manovrimet. Po femrat i pranon e ju drejtues mjeti? Absolutisht. Në këtë lloj gare? Absolutisht. Apo vetëm madje jo vetëm i pranojmë, po edhe kërkojmë që të jenë sa më shumë sepse këtë gare kemi vetëm një. Në vetëm jo, një fal, regjistruar dhe dy tjera. A janë regjistruar dhe po? Në qoftë se do mund të vish që të qenë mund të vish që të shtunë. Sepse reflekse të papara në makinë. Patjetër që po. Ne kemi një garuese nga Kosova që ka ardhur çdo vit, ajo quhet Arieta, domethënë është garuese profesioniste edhe në disiplina të ndryshme në kampionatet të Kosovës, por kësaj të herë do ta kemi prap. Ktu dhe mund të ketë një konkurrencë edhe nga femrat të tjera që do marrin pjesë. A, do t'ishte më e bukur ashtu. Jo, në fund një konkurrencë ku në këtë gar të ishin edhe vajzat. Ne nuk jemi shumë pro të diferencimit pilot e vajz apo pilot mashkull. Ne jemi diferencimit pilot ish pilot, pa të çka rëndësi në qëfës është një femër në timon apo një mashkull në timon. Një ka ajo reflekset, pra unë kam pas shumë mike dhe kam akome mike që janë pilote shumë e më të mira në timon se sa se që atë mund tjetë meshkull në të vërtet. Ajo stereotipi që femra si t'japi makinës nuk qëndronë. Po, pra. A që për partë e netë, partë. Asu nuk e besoj atë. Po nejse, nuk ndodhë gjithë ma ondo, me thënë, sepse shumë, janë shumë pak besoj femrat, vajzat, që e dashurojnë, se tu ashtë mënyrën e drejtimit të makinës në një mënyrë të tilë, që është pak sa më agresive dhe tipcuni, i themi neve. Kështu që këto janë ndoshta më të ralla. Është një numër që po rritet. Është vërteta, në fillim kur ne kemi nisur ka qenë numër shumë i pakët, por me kalimin e kohës edhe komuniteti është zjeruar, po dhe numri i femrave në timon është zjeruar. Dhe sa makina marrin pjesë? Sa janë në garë, sa makina? Sa herë kemi mbi 60 makina? Mbi 60 po, makina dhe në garuës, fund fare do dal vetëm një fituese apo sa çmimeja? Do dalin dy fitues, pasi janë dy kategori, pra janë kategoria me makina normale, me makina rruge, ku merr pjesë kushdo, normalisht të përzgjedhur nga stafi, dhe kategoria me makina profesionale gare, pra janë ato makinat me hekura brenda nëse ke parasysh, që marrin pjesë në të gjithë garat e mundshme malore, slalom apo disiplina ndryshme. Ata do jenë vetë sepse detyrimisht nuk ka si të jenë në një kategori. Janë më specifik patjetër. Por fituesit në fund fare çfarë marrin në çmimin e parë? Janë dy çmime që do japim për fituesit nga dy kompani të ndryshme. Janë emrat e kompanive mos i thuaj, por pikërisht. Thjesht shifra, janë para apo është diçka simbolike çfarë? Janë produkte, të themi drejtën, është simbolike, pasi ky lloj sporti që ne bëjmë është një sport i cili kushton shumë dhe fatkeqësisht në Shqipëri nuk ka të ardhura. Dhe detyrimisht të gjithë kostot mundohemi t'i mbulojmë vetë. Kjo është e keqja e këtij sporti. Është çështje pasioni dhe çefi në fund fare. Pra, në këtë moment nuk mendojmë përfitimin, por mendojmë pasionin dhe ato 3 minuta e gjysë që ti do kesh përpara timonit në atë pistë të bërë gati nga çmimi i Iliriusit. Kjo është kënaqësia që marrin çdo pilot dhe ne kur garojmë po të gjithë ata që janë të ftuar aty në shesh. Ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua dhe ju uroj suksese. Faleminderit. Dhe e ofrojmë gjithë publikun Tiranës që të vi dhe të shikoj garat tuaja dhe të marrë paksa adrenalinat e garave të makinave. Faleminderit që ishit në studio. Miq të dashur, kjo ishte pasdita për sot. Bashkë do të shihemi sërish nesër në transmetim të drejtë për drejtë në Radio Televizionin Publik Shqiptar. Ndërsa dua t'ju kujtoj, mos harroni sot natën e emocionuese të Eurovisionit, ku do t'jetë edhe Shqipëria me përfaqësuesen e saj Besa Kokdhima me këngën Titan. Ftoj të gjithë shqiptarët të votojnë Shqipërinë për të qenë pjesë e finales. Finalja do t'jetë pas nesër. Por pse jo, mos jetë edhe Shqipëria, pasi po përfaqësohet denjësisht me këngëtaren e saj, me vokalin potent që ajo ka. Do të votoni Shqipërinë me një herë pasi të mbaroj spektakli me kodin 02. Janë shqiptarët, jashtë kufive të Shqipërisë të cilët duhet të dërgojnë mesajit, numrat e mesajëve janë në përrjetin sociale, në rjetin ton social të rtsh.al.
Dhe ju falenderoj shumë për gjithë vëmendjen që ishit sot me mua. Bashkë do shihemi nesër. Miropafshim.